dikush, diku ka hora 2 e mëngjesit, e ka thirr policinë e Kosovës, duke i po ato 2 automjete që i kanë vendos para manastirit, para se të shkosh, je ka një 100 metra dhe atu, dhe ju ka pengue për me kalu asaj qytetarët. Dhe thua që ai qytetar është sërb, që i ka informue, që i ka thirr policinë e Kosovës, edhe i thot që përna e pengon dikush rrugën. Dhe kështu ka ardhë informata deri te rështeri Bunjaku. Dhe ai shkon aty, dhe në momentin kur ai e shef që këte po e thëm nga të dëgjuarat që i këm pos edhe me sërb lokal, në ta të soj pjese, dhe ai kur shkon te ato dy automjete, aty ka qenë një pajisje eksplozive në mes tyne, dhe këta sërbët terrorista të cilët kanë qenë duke e shikuar këtë ngjarje, si duket me telekomand e kanë rrez eksplozivin dhe aty humb jetën dëshmori i kombit ton. Pastaj ky moment e ndryshon rrjedhën. Totalisht rrjedhën sepse njësit speciale të Republikës tonë, policia Kosovës, natyrisht që keni të drejtë kur thoni që Kfori ka pas komunikim me terroristët para se me fillu aksionin. Si duket dikush prej Kforit ka hyrë në manastir, sepse të gjithë ata aty që kanë qenë peng të terroristave, ata sërb të pelegrinë dhe arsyeja pse Kfori nuk ka marrë pjesë është sepse kryeministri Kurti ka vendosur që policia e Kosovës ta kryejë operacionin. Dhe domethënë Kurti nuk i ka dëgjuar askën, po ka dëshme me ndërmoraçja. Ja, ka pas komunikim mes Kforit, Evleksit dhe kryeministrit, por është vendimi kryeministrit që thotë ne do ta bëjmë operacionin. Ne kemi drejt me kërku nga Kfori ndihmë, edhe sigurisht që edhe kryeministri dhe secili ju ka thonë që nëse na nevojitë ndihmë ju thrasim, por njësitë policore të policisë të Republikës Kosovës janë më të mirat në botë. Ai ke pa kur ti kështosh kështu, nuk dokun si shqiptar, po si amerikan. Po vërtet është kjo. Dhe ata kanë kryer operacionin në mënyrën shembullore. Prandaj po e them bishtin ndërkohë edhe kanë ikur ata. Që e këtu në pe atë momenti, çka ka ndodhur, çysh kanë ikur. Dëgjoj se ministri Sveshla e thot që 90 thotë, njerë kanë thonë 30, në fund kanë thonë njëhon... Që shi kanë alejt për ne ashtë rëtë pytje? Pra, kjo është pytje madhe, kjo është qështje që ti jetimit ndërkomtar që po bot. Si pas të jetë qka... Dëgjo, prej venit ku është manastiri, ku i kina po të gjithë ne me televizion, po. 12 km e 500 metra është kufini me Serbin. Po. Për me dalë që atje me shkue, jenë do Kodrina, do Mali... Kogja largë është. Kogja marë, edhe nuk mundesh me ka përqyë për 10 minuta. Do më thonë, aty në ju kanë... Edhe nuk ka pos, do më thonë, video në gjizem, ka pos veç pak të ikë... Nuk e dim, kjo është çështje hetimit. Tash, po s'ka dolë të patë. Ai ka përcjell dikush ata deri në kufi, do të shohim gjatë hetimeve ndërkombëtare që janë duke u bërë. Sepse jam kogja i bindun, edhe që ky hetim ndërkombëtar ka me qitë para aktit të krym zhveshur lakuriç kryetarin e shtetit Serbisë, Aleksandar Vučić, që ka qenë totalisht i lidhur me këtë çështje. Dhe ai nuk mund t'ik pej pavarësisht po mundohet që t'ik, sepse dëshmitë e fuqishme ekzistojnë. Nuk mundet me ikë kësaj çështje. Nuk ka teori gjitha armatim me hy, gjitha ta njerëz me hy, prej Serbis në Kosovë. Dhe shërbimi sekret i Serbis, me thonë, jona nuk i dim. A kur i pyet për do çështje, janë shumë, thojnë që matë mirë se cia janë. E këtë punë nuk e paske ditë. Adin të janë gënjeshtra të tyre të cilat unë i njohë shumë mirë dhe nuk ju shitën. Pra, unë besoj që Serbia do të merë dënimin e merituar dhe do të merë dënimin e merituar për arsy se zinxhiri komanduës i Vučićit, ministrit mbrojtjes, shefit shtatëmadhurisë të ushtërisë Serbisë dhe shefit të BIA-s është e pamundshme kjo çështje më ndodh pa ta. Nuk ka teori ndrysh, nuk mundet në Milan Radu që këtë punë më bë vetëm. Është e pamundshme. Bra, sigurisht. Prandaj aty nevojitet mja kallëzu venin ku e ka. A ka ky bashkim evropian? A do ta bëj këtë çështje? Do ta shohim me 21 tetor
kur 500 e fuqishme, europiane shkon në Beograd, Vučićit edhe ja bën me dije disa gjëra. Bravo. Informacia më rëndësi. E kam një musafir pro paskinës, është shumë special, është unë aprit. Hala për hajkoft. Është një plak që vjen prej Remnikut, është një mik i jemi, është kogjoj i nxehtë në kësaj situata dhe është tim lafos shumë me terroristin Radoçić. Bile në për do intervista dhe edhe nuk ka pritu dhe me show. Son të eftuim e kemi misin tunë, është pasja Adem, show La Selmoni eftuim me Eduard Rukitje. Hajde pasja Adem! Hajde, hajde! Po, më roma. Më roma misi jo. Më roma, më roma, më roma. Më roma, më roma, që e si, që mirësie, e mirë, që ka dole, që shje. Pas ke mustecet, po ma që në malën kështu kërpo, që si Adem ja shohën. Që shpët me më të mirë, që e dërë dhe vidje. Po bleu, faleminderit shumë që erdhe. Mirë se gjeta. Çka ke orë sonte, kjo kishe pak im në fast. Ai mirë, pak im nervoz, po do të më shpros me një herë nëse ja nisë do të shprosa. Tiri ku do të shkon ty me këta shpiona që i sill këtu na për tavolina. Ka dalë burrë si njëri të punë me të mirë me zgjut. Po jo, po nuk po më se barki më ka fry. Tash ti ky mirë. Këtu po më duke djali mirë i bukur, ketë, këmishën e barë, super, po dyqishna për kamera, e kom po duke si sare, ka lidhje me atë Milan Radoçića, që shikoja, po ka pështjele e mitina, ketë, që aty pak... A po ta mërmenja, a? Po menja, po mërmenja. Ta mërmenja që ka qëllu që atit në aksion? Po me pas qëllu që atit në aksion, ose shërna për filma atit, hish nuk o mirë. Po i shola Elena Zanot, nëse ke punonat vi, rruje se aja vi qënë në terë. Nëse ke punon. Gjena që se kanë rrugë që atë nëse u kumë në aksion, policia. Nëse e konë se kur të poshë telefon në emision kje për para, kur i thoti atina që unë tash të thirë ato. Aha. Ti pa poshë lidhje, pa pi me to, pa i sa nga rrët gotat. Asë më nëshme thirë, ja qashtë të parë. E di që pa poshë lidhje, nuk morë. Ta po, kështu ka po kisha, po ti po mdo këtë pak i... Qerën e ki që më konë shpionë, se aji e shpionë, nësi tash nuk mëjbe. Qëka kimi thonë kamerës, a kimi thonë për kamerës? Kamerës, kimi thonë dishka kështu... Cila kamerë, qëkja? Cila kamerë, që kjo është? Nëse zonët Milan Radoçićit, në ta kenë me di që edhe ata, edhe Zagartë këm ja... Boa me ja këthy, se lejmë në shajkake, që ja këm shohë për para. Po po tash kjo djali, ko ka... A kina shpërblim për ata që e gjojnë Radoçićin dhe ta sile ty? Ata që e gjojnë, kom shpërblim madhë, ja. Që ma binë për para, shpërblim madhë, ja. Pse, qka kemi bo nëse zena, do t'janë zerë hakin e policisë Kosovës? Po, hakin e policisë Kosovës, 100% kam janë zerë. Që jam i frymë halon, do t'mi janë zerë. Po i shola, kjo djali... Ko gjëran ke shoba bjoknin? Kom shara, e vërteta që...